Kryeministri Rama ka njësur të djelen i fokusuar të kooperacione në shkallë vëndi kundër hajdutve të energjisë elektrike duke theksuar se këtë radhë më në fund edhe gjukata po lëviz. Êshtë hena parë që Rama vlerëson qofte dhe tangent, sistemin e drejtësisë. E mesaj në Facebook, Rama ka nënvizuar edhe njerë se kjo operacion është i orientuar në radhë parë drejt vjezve të mdhej të kamur, duke shtuar se rrëth 200.000 familje në nevoj do të kompensohen për të mosendjer heqen e fashës 300 kilovatë të dhënat e operatorit kundër vjedhjes energjisë janë mjaft inkurajuese, shkruan në Rama. Më në fund edhe në gjukata diçka polviz, në drejtimin e duhur në këtë fush, jo pak vjedhës të energjisë po mbetën në burg, por ka ende shumë shumë për të bërë, që ky krimi i toleruar për 20 vjet rresht me pasojë shkatërruese në arken e shtetit, po edhe në buxhetin e familjeve që paguajnë rregullisht, të zhduket një herë mirë si fenomeni turpshëm për vëndin e për shëqërin tonë. Pensionistët, krye familjarësi dhe personat mafësi të kufizuar pjesët më doptat të zingjirit që qërëur, hynë të këpaguasit më të regull të energjis elektrike në vite, pranda edhe operacioni kundër vjedhes energjis është fokusuar në këtë fasë të parë pikrisht të këvjesit të mdhenjet kamur, së bashkë me bashkëpunëtorët e tyre, brënda kompanis, ata po arrestohen dhe qohen për dit për para drejtsis, rrët 200.000 familje në nevoj do të marrin shtes pensioni, shtes ndime ekonomike, apo shtes në pagën aftësi së kufizuar për të mosë ndjera së një grim, heqen e fashës 300 kW shkryuan kërministri Rama.